Territori i Kosovës për datën 22 qershor 2026 do të karakterizohet nga mot relativisht i qëndrueshëm me kthjellime dhe intervale të gjata me diell. Në disa zona malore gjatë pasdites mund të ketë vranësira kalimtare, por pa rreshje të rëndësishme. Paraditja do të ketë mot kryesisht të kthjellët, ndërsa pasditja vijon me temperatura të larta dhe mot të qëndrueshëm. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 12 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 20-90 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë i lartë rreth 7. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 4:51, ndërsa perëndimi rreth orës 20:24 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë: Mitrovica 12 deri në 29 gradë Celsius, Podujev 12 deri në 28 gradë Celsius, Skënderaj 12 deri në 20 gradë Celsius, Pej 13 deri në 29 gradë Celsius, Prishtinë 12 deri në 29 gradë Celsius, Gjakov 13 deri në 29 gradë Celsius, Malishev 13 deri në 29 gradë Celsius, Gjilan 12 deri në 29 gradë Celsius, Ferizaj 12 deri në 29 gradë Celsius, Kaçanik 11 deri në 28 gradë Celsius, Suharek 13 deri në 29 gradë Celsius, Prizren 13 deri në 29 gradë Celsius.